Përshëndetje, jemi në lëndën e matematikës, klasa e 12. Sot kemi një përsëritje të kapitullit ku kryesisht përfshihet njohuria mbi funksionin eksponencial, funksionin logaritmik dhe veprimet me logaritme, gjithashtu dhe vektorët. Së pari, për zgjidhjen kuptohet që kësaj ore do keni disa ushtrime të zgjidhura, por para se të fillojmë zgjidhjen e ushtrimeve, kujtojmë edhe një herë konceptin e logaritmit dhe vetit të thjeshta që kemi mësuar mbi logaritmin. Së pari, logaritmi në matematikë, kemi thënë, është një veprim matematik i cili kërkon të gjejsh eksponentin e fuqisë në qoftë se di rezultatin e fuqisë dhe vetë bazën e saj. Pra, konkretisht, shkruhet logaritmi me bazë A i një numri B barras me C. Që do thotë ky shënim? Që A-ja në fuqi C të japi numrin B. Pra, ne po gjejmë si rezultat C-n, kur dim A-n dhe B-n. Dhe themi logaritmi me bazë A i numrit B. Veprimi logaritmit nuk kryhet gjithmonë, pra ndaj duhet kujtojmë që baza e logaritmit duhet jetë gjithmonë pozitive dhe ndryshme nga një, pra a-ja pozitive ndryshme nga një, dhe numri mbi të cilën kryhet logaritmimi duhet jetë pa tjetër numër pozitiv, pra b-ja pozitive. Ky është përkufizimi logaritmit, pra a në fuqi c t'japi b, fiksojnë mirë, a në fuqi c t'japi rezultatin b. Tani, kujtojmë që në për tekste, logaritmi me bazë 10, i një numri a, pra baza 10 është pak e preferuar, nuk shënohet baza, shënohet shkurt logaritmi i a-s, por juve sa herë do shihni, do kujtojni që nuk është harruar asgjë, por është baza 10. Së dyti, ekziston një logaritëm specifik në matematikë, që është logaritmi me bazë e, ose që shënojmë ln. Atëherë, logaritmi me bazë e i një numri a, ne në matematikë e shënojmë ln a. Pra, e-ja është numëri i neprit, që e kemi diskutuar në video tjera. Çfarë vetish gëzojnë logaritmet? Së pari, logaritmi me bazë a i a herë b-s, pra i prodhimit të dy numrave, është i barabart me logaritmi me bazë a të a-s, plus logaritmin me bazë a të numrit b. Pra, numrit parë plus numrit dytë. Vetia dytë, logaritmi me bazë a i raportit, barës me logaritmi me bazë a të a-s minus logaritmi me bazë a të b-s, pra raporti është me diferencën. Vetia tretë, logaritmi me bazë a i a-s në një fuqi alfa, alfa del për para, her logaritmi me bazë a të a-s. Vetia katër, logaritmi me bazë a i vetë a-s, pra logaritmi me bazë a i një numri, me kusht që a-ja pozitive, si shtam, është gjithmonë një. Dhe logaritmi me baza i njëshit është gjithmonë 0. Pra me çdo lloj baze, njëshi e ka logaritmin 0. Këto janë vetit që ju keni në program, logaritmet kanë dhe vetit të tjera, por që nuk kemi pse i diskutojmë jashtë programit. Tani shikojmë disa ushtrime që kanë përzjedhë për mësimin, ku janë disa ekuacione tipik të cilët do i keni dhe në përteste. Zgjidhni ekuacionet, ekuacioni i parë është 3 në fuqi x plus 1 barras me 2000. Atëherë, çfarë ekuacioni është? Është një ekuacion eksponencial, ku eksponenti x plus 1 shi ka ndryshoren, dhe ne duhet gjejmë x-in. Në të gjitha ato raste, kur juve keni ekuacione eksponencial dhe fuqia nuk shkruhet dot si bazë, pra 2000 shi nuk është fuqi me bazë 3, ne na vjen në ndim pikërisht logaritmimi. Atëherë çfarë bëjmë? Logaritmojmë dy anët, logaritmin e zjedhim me bazë si pas interesit ton. Në këtë rast, do zjedhim bazën 3. Pse? Sepse në anën e majt, baza e fuqisë është 3, dhe ne kemi leverdi, jo se është gabim, të zjedhim bazën 3, se logaritmi me bazë 3, 3-shit është 1, nga vetia që thamë tu. Kështu që në këtë rast shkruajmë që logaritmi me bazë 3 i 3 në fuqi x plus 1 barazë me logaritmi me bazë 3 i 2000. Pra logaritmuam dy anët me bazë 3. Vazhdojmë. Nga vetia e fuqis, pra x plus 1 ishe eksponenti nga vetia e 3 del për para logaritmi me bazë 3 i 3 këtu, pra x plus 1 her logaritmi me bazë 3 i 3
normal që është i barabart me logaritmin me bazë 3 të 2000, sepse logaritmin me bazë 3 të 2000 ne nuk e dim direkt, por as nuk do ta gjejmë me makinë logaritse, sepse gjatë gjetjes me makinë logaritse ka një margj gabimi, pasi nuk është numër real i fundëm, por është irracional i pafundëm, kështu që nuk e bëjmë atë zëvendësim. Atëherë, logaritmi në bazë 3 treshit është një praktikisht del x plus 1 barës me logaritmi në bazë 3 të 2000 dhe x i vetë barës me minus 1 plus logaritmi në bazë 3 të 2000. Kjo është zgjidhja për këtë ekuacion, pra kjo ekuacion ka një rënjë dhe bërësia rënjëve ka këtë element. Hidhemi të një ekuacion i ngjashëm me këtë. 3 në fuqi 2x plus 1 minus 26 her 3 në fuqi x barës minus 9 barës me 0. Kjo është ekuacioni cili kërkon që të zgjidhet nga ana jonë. Së pari, sa herë na jepen ekuacione, ju tashmë jeni maturantë, keni ftuar këtë përvojë, ne shikojmë çfarë tipi është. Ne kuptojmë tu që kjo është një ekuacion patjetër eksponencial, sepse 3 në fuqi x, pra x është eksponent, apo 3 në fuqi 2x plus 1, pra e kuptojmë direkt që është eksponencial, por ka një natyrë pak ndryshe nga ky që sapo zgjidhëm për arsyen e thjesht, sepse ka më shumë se një komponent. Pra, një 3 në fuqi x, i themi, është në disa kufiza. Po ta shikojmë me kujdes, ky është një kompozim i ekuacionit të gradës 2 me ekuacionin eksponencial. Dhe është një modeli veçantë i këtyre ushtrimeve që kemi bërë të herë tjera, që duhet i keni parasysh se për ju vjen dhe matura shtetërore, si zgjidhet ky model. Së pari, rregullojmë 3 në fuqi 2x plus 1 në bazë vetive të fuqive. Pra shkruajmë ndryshe, si themi, këtë 3 në fuqi 2x plus 1. Nga vetit e fuqive, kjo shkruhet 3 her 3 në fuqi 2x, minus këtë pjesë tjere kemi një loj, barës me 0. Tani, 3 në fuqi 2x shkruhet ndryshe, 3 në fuqi x e gjitha në fuqi 2, pra 3 her 3 në fuqi x e tërë në fuqi 2, minus 26 her 3 në fuqi x minus 9 barës me 0. Kujdes, në qopë se shikojmë tu 3 në fuqi x dhe 3 në fuqi x katror, dhe në qopë se këte trajtoni si ndryshore me një shkroj u, v, t, tjerë, atëherë kjo kthehet në një ekuacion të mirëfill të gradës 2 apo ekuacion kuadratik. Pra, kujdes, 3 në fuqi x e shënojmë përkohësisht t, dhe nga ekuacion me ndryshore x, marrim një ekuacion të ri me ndryshore t, i cili është ekuacion kuadratik. Pra, 3 her t katror, minus 26 t, minus 9 barës me 0. Si zgjidhet kjo ekuacion kuadratik, si që dim, ekuacionet kuadratik zgjidhen ose në përmjet dallorit ose duke i kthyer në trajt prodhimi. Këtu kam zgjedhur teknikën duke i kthyer në trajt prodhimi. Atëherë konkretisht 3 të katror minus 27 të plus të është shkruajt minus 26 të, ja? Pra e zbërthejm si shumë, dy monomesh, minus 9 barës me 0. Atëherë 3 të faktori përbashkët, që shumëzon të minus 9, plus t minus 9 barës me 0. Atë u krijuan kushtet që ta shkruajmë në trajt prodhimi dhe trajta prodhimi ti është 3 t plus 1 her t minus 9 barës me 0. Si që dini, kur ekuacioni është trajt prodhimi, rënjët e ti dalin duke barazuar ose shprejë në parë me 0 ose shprejë në dytë me 0. Pra kujdes, kur këte keni 0, jo kur keni numër. Atëherë, 3 t plus 1 barës me 0, ose 3 t barës me minus 1, pra dini këtë, të aja minus 1 treta. Ose t minus 9, 0 dhe t-ja barës me 9. Kujdes. Deri këtu ne zgjidhëm ekuacionin me ndryshore që futëm vetë, pra që përdorëm ne si pas preferencës sonë që t-ja. Atëhere, tashmë i ka ardhur momenti që t-ja të eliminohet dhe të gjendet x-i. Pra, çfarë themin ne? Që 3 në fuqi x barës me t është ekuivalent që 3 në fuqi x barës me minus 1 treta i pari, dhe i dyti, 3 në fuqi x barës me 9. Këto janë dy ekuacione tashmë eksponencial. I pari nuk ka zgjidhje, pse 3 në fuqi x barës me numër negativ, kujtoni, nuk ka zgjidhje, sepse 3 në fuqi x është gjithmonë pozitiv. Kështu që kjo nuk është rënjë për këtë ekuacion, dërsa 3 në fuqi x ka zgjidhje dhe zgjidhet
direkt, pa logaritmi, sepse dim që 9 3 fuqi 2, pra 3 fuqi x, baraz me 3 fuqi 2, x baraz me 2. Atëherë, bashkësia rënjëve të këtij që nga A, bashkësia e paraqitur me emërtim që ka vetëm elementin 2. Pra në bashkësinë e numrave real, themi që ka një rënjë. Vazhdojmë të një ekuacion tjetër. Logaritmi me bazë 5, x minus 3, baraz me minus 1. Atëherë, çfarë ekuacioni është ky? Shikoni, besoj të gjithë, që është ekuacion logaritmik. Pse do pyes në njëri? Sepse x-i, ndryshorja, është nën veprimin e logaritmit. Pra këtu po gjendet logaritmi i kujt i x minus 3. Kujdes, kur ju zgjidhni ekuacionin logaritmik, mos harroni që duhet të përcaktoni në fillim mjedisin, pra bashkësinë e vlerave të x-it, ku ky ekuacion ka kuptim, ekziston si i tillë, që do thotë dhe rënjët e ti pa tjetër që i përkasin ati mjedisi. Si gjendet mjedisi, në fillim vendoset kushti. Kemi thënë ke përkufizimi që logaritmi i numrit ekziston me kusht që bëja pozitive, sa pa e thamë në këtë mësim. Atëherë, çfarë do themi në këtu? Kusht po logaritmohet x minus 3? X minus 3 pa tjetër më i madh se 0. Ky është një inekuacion i fuqis parë, i cili kërkon të zgjidhet, tashmë ju e zgjidhni shumë thjesht, kalojmë 3-shin në anën tjetër, x-i më i madh se 3. Kush i korespondon në bashkësinë e numrave real shënimit x-i më i madh se 3? I korespondon intervalit 3 plus infinit. Pra bashkësia a baraz intervalit 3 plus infinit është mjedisi i këtij ekuacioni. Pas i gjem mjedisin, fillojmë trajtimin e zgjidhjes. Tani, si do zgjidhet ky logaritmi me bazë 5 i x minus 3 baraz me minus 1? Kujdes. Nga përkufizimi, ne direkt kemi drejt të themi që x minus 3 baraz me 5 fuqi minus 1. Pra dhe i herë, kur ne gjem logaritmi me bazë 5 të këti kësaj shpreje baraz me minus 1, do me thënë 5 fuqi minus 1 duhet japi këtë x minus 3. Pikërisht të shkruajmë ne. X minus 3 baraz me 5 fuqi minus 1, kjo është ekuacion elementar, linear, tashmë s'ka nevoj më të flasim për të, x baraz me x minus 3 1 ndaj 5, kuptimi fuqis me eksponent negativ, apo x 1 pesta plus 3, x 16 të pestat. Tani, kujdes, pas i gjemte që pretendon për rënjë, ne duhet ta kontrollojmë vërtet, është rënjë reale, apo është rënjë e huaj. Pra, dhe në këtë qast, kemi vëdëm x 16 pestat, që simit sigur, është rënjë reale, apo jo. Pra, ndaj e gjithë mjedisin. Ate e shkojmë dhe e kontrollojmë në mjedis. 16 pestat, a është më e madhe se 3? Po, sepse 3, 5, 15, 16 pestat, diçka më shumë. Kështu që jemi sigur, që 16 pestat bën pjesë në A, kështu që bashkësia rënjëve të këti, është bashkësia B, një element që, ku elementi është 16 pestat. Pra, ekuacioni ka një rënjë dhe rënja që nga 16 të pestat. Shikojmë një ekuacion tjetër. Ln 8x minus 3 baraz me 2. Atëherë, ky ekuacion përse është përzjedhur për të gjitha ato nxënës që nuk kanë qenë shumë të vëmendshëm, që t'ju kujtojmë që ln-ja pra është përsëri funksion kështu veprim logaritmik. Pra, neve identik do e zgjidhim thjesht kujtoni që ln është shënimi i shkurtër i funksionit, pra logaritmik y baraz me ln x. Atëherë, si çdo ekuacion logaritmik, dhe ky ka nevojë për t'i gjetë bashkësinë e vlerave. Kushti pra, 8x minus 3 duhet jetë më i madh se 0. Pra, si që thamë më lartë, ln-ja do ekzistojë me kusht që 8x minus 3 më i madh se 0. 8x më i madh se 3x më i madh se 3 të tetat. Pra, mjedisi i këtij ekuacioni logaritmik është intervali 3 të tetat plus infinit. Tani hym në trajtimin e zgjidhjes. Çdo thot ln e 8x minus 3 baraz me 2 përsërin nga përkufizimi, do thot që baza në fuqi të 2 t'japin numrin që po logaritmohet në rastin ton shprehjen 8x minus 3. Kujdes, baza e ln-s është pra e, kështu që juve mos harroni që 8x minus 3 është e në fuqi të 2, pra e katror. Atëherë, e katror është numër irracional, nuk do ta kryejmë si veprim, sepse ne nuk
e përfshim në gabim këtë pjesë, pra në ekuacione nuk ka parafërsisht, ka vëdëm saktësisht, kështu që rezultatin do e lini e. Atëherë 8x-i baraz me e katror plus 3, po x-i e katror plus 3 për mbi 8. Tashmë, ky numri e katror plus 3 për mbi 8, a bën pjesë në a? Po, sepse a-ja, si që shikoni, është 38 plus infinit. Kurse këtu e 4 plus 38 plus 3 për mbi 8, ju e dini që është më e madhe se 38, kështu që rënja që ka reale, pra nuk që nga rënje huaj, kështu që bashkësia zgjidhje të ekuacioni, themi është e 4 plus 3 për mbi 8, pra dhe kjo ekuacion ka një rënjë. Shohim një ekuacion tjetër. Lexojmë kërkesën, zgjidh ekuacionin l në x minus 1 e gjitha në fuqi 2 baraz me 4. Atëherë, këtu kemi përsëri ekuacion logaritmik, pse? Sepse l në x e thamë që është logaritmi, plus e dyta, ngritje në katror, pra veprimi ngritjes fuqi 2, do të thotë që kemi edhe ekuacion logaritmik, po edhe të gratës së dytë. Konkretisht, sa herë kemi ekuacioni logaritmik, pra mos harroni që në fillim do vendosni kushtin ose kushtet, në qoftë se janë më shumë se një kusht. Kushti në këtë rast është i thjeshtë, pra l në x-i kërkon që x-i të jetë patjetër pozitiv. Bashkësia kush është a-ja më e madhe se 0, pra a-ja 0 plus infinit, që është intervali i këtij inekuacioni. Konkretisht tani çfarë do bëni ju? L në x minus 1 gjithë në fuqi 2 baraz me 4 nga kuptimi që kemi për katrorin, është pra i lloj, sikur themi a katror baraz me 4, mos e harroni, themi që l në x minus 1 ishi, vetë do t'jetë plus minus rënja katrore e 4-s. Pra, dhe jërë, kjo në katror baraz me 4, do thotë që vetë l në x minus 1 ishi, sa plus minus rënja katrore e 4-s. Tani këtu kuptohet që marrim normalisht dy ekuacione, që janë njëri duke vendos plus dhe tjetëri minus. Pra, konkretisht, l në x minus 1 baraz me 2, rënja katrore 4-s, ose l në x minus 1 baraz me minus 2. Këto do zgjidhen në mënyrë pavarur dhe bashkësia rënjeve është bashkimi i rënjeve që do dalin. Atëre, l në x baraz me 2 plus 1, l në x baraz me 3. Tani, l në x baraz me 3 është ekuacion i thjesht logaritmik, i cili përsëri do zgjidhet nga përkufizimi. Pra baza e në fuqi 3 baraz me x, pra x-i e në fuqi të 3. Tani, e në fuqi të 3 është pozitive, kështu që jemi brenda mjedisit a, kështu që kjo është rënjë reale, do përfshihet në bashkësinë e zgjidhjeve. Gjithashtu, i dyti l në x minus 1 baraz me minus 2, l në x i baraz minus 2 plus 1, l në x i minus 1, x i baraz me e në fuqi minus 1. Pra edhe këtu për kufizimi i funksion i veprimit logaritmit. Logaritmi me bazë e x-it minus 1 do thot e në fuqi minus 1 baraz me x. Ose ndryshe x i baraz me 1 ndaj e. Mirë po 1 ndaj e-a e dim që është pozitive, pra e është pozitive, kështu që të dyja janë rënje reale. Atëherë formojmë bashkësinë e rënjeve të këtij, themi që bashkësia e rënjeve b që janë ka 1 ndaj e dhe e në kub. Pra ky ekuacion paska dy zgjidhje ose dy rënje. Në përsëritje, pra mos harroni që jemi duke bërë një përsëritje të disa temave, kemi përfshirë dhe vektorët. Tani, një ushtrim që ka lidhje me vektorin. Gjeni këndët që formon vektori me drejtimin pozitiv të boshtit OX. Vektori parë është 3i plus 4y, vektori 2 4i plus y, dhe vektori 3 minus 3i plus 5y. Fillojmë me të parin, bëjmë dhe diskutimin se tjerët, pastaj në rrugën e këtij do e keni edhe zgjidhjet. Si që dim, në teorinë e vektorve, kur një vektor shprehet në përmjet vektorve njësi i dhe j, ku vektori njësi i është në boshin e x-eve, në drejtimin pozitiv të ti, dhe i gjatë njësi, ndërsa vektori njësi j, si pas drejtimit të y-eve, kuptohet i gjatë një njësi, pra me drejtimin pozitiv, atëherën e kemi thënë që ndryshe këto janë dhe koordinatat e vektorit. Pra, apshisa,
që ky vektor është 3 dhe ordinata 4. Kështu që për ta kuptuar si fillim, po ndërtojmë pra planin koordinativ x o y dhe hedhim rreze vektorin me koordinata 3 dhe 4, që është ky. Qofse ky vektor e quajmë u, ky është vektori u. Tani shtrohet pyetja çfarë na kërkohet ne në ushtrim? Këndin që formon ky vektor me drejtimin pozitiv të boshtit të x-eve. Atëherë, në qoftë se ky është vektori u, ky me boshin e x-eve formon dy kënde. Është këndi fi, që e kam shënuar këtu, është dhe këndi 180 minus fi. Në këtë ushtrim kërkohet këndi me drejtimin pozitiv, pra drejtimi pozitiv është këtej, kështu që ne na kërkohet pikërisht ky këndi këtu fi. Atëherë, si gjendet tani vlera e këtij këndi fi, pra sepse pyetja nuk është më përcaktuar në figurë, por më gjetur vlerën edhe pa figurë, por on thjesht për t'ia rikujtuar si gjendet ndërtova figurën. Kujtojmë që në qoftë se heqim pingulën tu, formohet trekënd që kanë drejt dhe në trekënd që kanë drejt, dim që tangenti i këndit fi, pra në këtë trekënd që ka në figurë kulmi në O, këtu pa e quim në M dhe këtu në P, tangenti fis është M P për mbi O M. Pra në rasin ton është Y për mbi X. Pra direkt juve do mbani M për kufizimin e tangentit dhe do thoni tangenti fis Y për mbi X. Atëherë në rasin ton, si që si arova, Y është 4, X është 3, pra tangenti fis është 4 të tretat. Kuptohet që do bëjmë pjesëtimin dhe del tangenti fis barës me 1.3. Çfarë është ky? Atëherë, ky është një ekuacion trigonometrik. Dim tangentin e një këndi dhe duam të gjejmë këndin, pra fin, vlerën e tij. Tani, siç kemi mësuar ke kapitulli trigonometrisë, kur ne dim tangentin e një këndi dhe duam këndin, ne na ndihmon funksioni anasjellti i tangentit, që është arctangent x-i pra në përgjithësi. Kështu që çfarë do bëjmë? Kuptohet që do përdorim elektronikën, makinë llogaritëse shkencore dhe do themi, pra keni kujdes ke butonat e makinës, duhet kaloni ke inversi, pra anasjellti i tangentit, tangent minus 1 keni në makinë llogaritëse, ose shkurt ose matematikisht arctangenti i 1.3-shit. Dhe arctangenti 1.3-shit del 53 presje 12 gradë. Pra rezultatin juve e gjeni në përmjet makinës. Pra, konkretisht, pra themi që fia këndi që nga 53 presje 12 gradë. Edhe dy tjerët të njëjtë natyrë kanë tashmë, atëherë hidhemi të i dyti dhe jërë. Vektori është 4i plus i, duam këndin që ka formuar ky vektor me drejtimin pozitiv të OX-it. Tangent fija ke ky vektor, kuptohet që është përsëri y për mbi x, pra 1.4. Pra tangent fija del 0 presje 25. Çfarë do bëjmë? Përsëri te makina llogaritëse, marrim funksionin anasjell të arctangent, që është arctangent x, pra funksioni anasjell, do na japin e këndin kur dim rezultatin. Atëherë shkruajmë arctangent 0 presje 25 në klapa dhe duke shtypur enter, juve ju del 14 gradë. Pra, këndi që ka tangentin 0 presje 25, si pas logaritjeve, del që është 14 gradë. Atëherë, ky vektor, që pëse quen V, e ka drejtimin të tilë që me drejtimin pozitiv të boshtit të x-eve, ka formu këndin 14 gradë. Rastit së, minus 3i plus 5i. Për sëri, kuptohet që ne do gjem tangent fin. Tangent fia i njët 5 për mbi minus 3. Kujdes, tangent fia këtu ne na del numër negativ minus 1 presje 66. Për sëri, ke makina logaritse, funksioni arctangent, pra nuk bën gjë tjetër, por gjen vlerën e këndit që ka tangentin kaqë. Pra fia është arctangenti minus 1 presje 66 minus 58 gradë. Tani, kujdes, do të lidhemi pak dhe me planin x, o, y. Pse? Ne dim që tangentin negativ, kur kemi mësuar trigonometri, e kanë këndet e kuadratit 2, do me thënë këndet nga 90, në intervalin 90 i 180 gradë.
Pra, ne jemi koshient që ky këndi këtu, fi, që na jep, pra, butoni makinës, logaritse, nuk është fix këndi që formohet me drejtimin pozitiv. Pra, sepse pyetja është cilësuar, nuk thot njërin kënd nga dy këndet që formon vektori me boshtin e apshisave, por thot me drejtimin pozitiv të ti. Atëherë, fakti që ne kemi gjetur, pra, këtë këndin e ngushtë, që deltu minus 58 grad, do thot që ne nuk kemi gjetur fix këndin alfa që na kërkon, po, sepse vektori jon, pra se këta sjeren, është minus 3i, pra shikoni, vektori jon është minus 3 apshisa dhe 5 ordinata, pra kjo është drejtimi i vektorit. Kështu që këndi jon, që është gjetë është kjo, kjo është kënd 53 grad. Po drejtimi pozitiv është kjo, që do thot, neve, nga 180 grad, do heqim këndin geometrikisht, pra pa shenjë, kuptohet që jemi në geometri këtu, 58 grad dhe del 122 grad. Pra këndi këtu është 122 grad, kjo është këndi që ka formuar vektori me drejtimin pozitiv të boshtit OX. Po këtë vektorit, do shikojmë dhe një problem tjetër. Jepen pikat A minus 2, 5, pika B, 1, 3, pika C, 10, minus 3. Shkruan i thot koordinatat e vektorve A, B, vektorit B, C. Kërkesa B, tregoni që këto pikat A, B, C janë në vijë të drejtë. Atëhere, ose janë në një drejtës, pra termi janë në një drejtës, dhjetë që do thot janë vijë të drejtë. Këtë vektorit ju dini me gjithë koordinatat e vektorit në qoftë se dini originën dhe ekstremitetin e vektorit. Pra, vektori AB kuptohet që ka originë A dhe ekstremitet B, si që kemi thënë, në teori është ligji, pra regulli, XB minus XA dhe YB minus YA. Atëherë, vektori AB do i ketë apshisën XB 3 minus 5 dhe pra XB 1 minus minus 2, pra 1 plus 2, si që shtu, dhe ordinatën 3 minus 5. Do bëjmë të dy veprime elementare dhe del 3 minus 2. Ka që ka vektoria B koordinatat. Po, vektori BC identik x-in e B-s minus x-in, x-in e C-s minus x-in e B-s, pra minus 3, minus, kështu 10 minus 1, dhe minus 3, minus 3, që dali 9 minus 6. Kjo është kërkesa A, pra ne gjetëm koordinatat e vektorëve me formulë shumë thjeshtë. Kujdes, mund të keni dhe në maturë shtetërore një të tillë, kaq të thjeshtë dhe mos i humbisni pikët. Vazhdojmë me kërkesën B. Tregoni që këto dy, tre pika janë në vijë të drejtë. Atëherë, ka disa mënyra për të treguar këtë, por kur jemi te kapitulli i vektorëve, kuptohet që ne do përdorim njohuritë e vektorëve. Por mund të tregohet edhe nëpërmjet ekuacionit të drejtës, një mënyrë tjetër që s'ka lidhje me këtë kapitull. Atëheri që ndrojmë ti kapitulli. Shikojmë që vektori AB dhe vektori BC janë paralel. Kur janë dy vektor paralel? Kujtojmë që dy vektor janë paralel kur koordinatat e tyre janë të përpjeshme. Kështu që çfarë bëjmë? Raportin e koordinatave. 9 për mbi 3, a është e barabart me minus 6 për mbi minus 2? Po, ka disa teknika për ta provuar që janë të barabart, këtu unë shumë thjesht pjestojmë 9 pjestin për 3, 3, minus 6 për mbi minus 2 plus 3, pra ndaj janë barabart. Atëhere, themi që vektorin AB është sigur që është paralel me vektorin BC. Gjdo thot kjo? Me qënë se ju shikoni që aty ku përfundon vektori AB, fillon vektori BC, pra ekstremiteti vektorit par, është origina e vektorit dyt, atëhere kjo në bind që pikat A, B, C janë në vijë të drejtë. Pra dhe i herë, shikoni figurën, vektori A, B dhe vektori B, C janë paralel, thot raporti koordinatave. Nga ana tjetër, ky vektori B, C fillon aty ku ka mbaruar vektori A, B. Kështu që çfarë përfundimi arrin? Që këto të jenë paralel, do thot dhe të shtrihen pa tjetër në të njëjtën drejtës. Pra ndaj pikat A, B dhe C qenë kanë në vijë të drejtë. Ky ishte një material që përmblodha, bazë të këtij dhe juve keni shansin të punonin punë pavarur. Faleminderit.